Luiz Ejlli nuk ka pushim dhe shumë shpejt mendohet se është duke krijuar një super mega hit veror me të madhin këngëtarin Flori Mumajezin dhe duket I njohur që të dy pa diskutim do të ketë një hit të padiskutueshëm. Por padyshim mund të themi se Flori sjell këngë të bukura, repertor I cili pa diskutim ka qenë një ndër më të bukurat të gjithë karrierës së tij. Por Luizi e ka paralajmëruar këngën e re. Nga fotoja që ka hedhur duket se po e regjistron në studion e Flori Mumajezit, madje mund të shohim disa fragmente të shkëputura, të cilat po ti bëjmë bashk pa diskutim copsat na tregojnë se ai ndodhet tek studioja e Florit.